Po, tani po, tani të dëgjoj. Më dëgjon? Më thuaj, të dëgjoj tani. Pola, prej orëve të para të mëngjesit, prej orës 8 të mëngjesit, ka nisur vaksinimi në mbar vendin i efektivëve të policisë, edhe këtu pranë stadiumit Air Albania, janë në total 11.800 efektiv policie, nga këta 1.300 efektiv të gardës, të cilët janë në listë për të vaksinuar. Ka qenë edhe kryeministri Edi Rama, drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu dhe ministri Amanasir Liu, të cilët që prej orës 8, prej orëve të para të mëngjesit, kanë inspektuar procesin e vaksinimit këtu pranë stadiumit kombëtar Air Albania. Sa po pati një deklarat për gazetarët edhe drejtori i policisë të Tiranës, zotë Tiranës, ja u pajto. Në ditë janë planifikuar që të vaksinojnë 600 efektiv policie, më pas këta efektiv do të shikohet nëse vaksina do ju japi efekte ansore, pra për të rikthyer përsëri në detyrë, pra po në ditën që janë planifikuar për të vaksinuar. Në fakt, ai tha, drejtori i policisë të Tiranës tha se janë paraqitur mjaft efektiv policie që prej orëve të para të mëngjesit dhe janë larguar pasi ata duhet të respektonin fashat e orareve të cilë, pra për të cilët janë thirrur për të kryer vaksinimin. Siç thash, në gjithë vendin sot po vaksinojnë efektiv të policisë, edhe këtu kemi parë që prej orëve të mëngjesit efektiv të policisë të rreshtuar, pra në rresht me uniformat e tyre të policisë për të marrë vaksinimin, janë planet që janë siguruar pra nga kryeministri Edi Rama, ndërsa tani gjatë kohës që ne kemi qenë këtu pranë stadiumit kemi parë që vijnë grupe, qoftë edhe civil, kemi parë efektiv të policisë edhe civil, jo vetëm me uniforma që vijnë për të marrë vaksinën. Në fakt kemi pyetur se cilën vaksinë po marrin sot efektivët e policisë. Drejtori i policisë së Tiranës nuk na dha një përgjigje të saktë. Nuk e dim nëse ata po janë duke u vaksinuar me vaksinën kineze Sinopharm apo me vaksinën AstraZeneca. Do mbetet për të konfirmuar pra se cilën vaksinë po marrin efektivët e policisë. Qartë, faleminderit Aurora. Faleminderit Ola.